të nismë. Për të mos u zgjatur, duhet të rifeksoj se që më e pa fund këtë nismë, po dhe këtë leta quajmë si një zgjim të shoqërisë civile, se kjo është nismë e madhe, se mund të merren shumë nismë, po kjo nismë i zgjidh gjithë edhe ato problemet e mjedisit që kemi, që kërkojnë referendume lokale dhe problemet e tjera që ka çdo komunitet. Kjo i zgjidh të gjitha. Apo ligjet klientelistë që kalojnë në kuvend, apo jo populli mund t'i rrëzojë ato ligjet, po jam i sigurt që në momentin që populli ka drejtë në referendumit, nuk i bën ligjet ato, sepse po rrëzua ligji, ajo shumë që bën ligjin, duhet t'i japi dorëçe. Ndaj, edhe jërë tjetër mbështes, si presidenti i Republikës, këtë nismë me shumë forcë, shpresoj që këj kuvend të bëj një punë të mirë, tani që është në prag të mbylljes së aktivitetit të tij, ta miratoj këtë ligjë sipas gjithë atyre përcaktimeve që ju i keni bërë ligjit, pra që mundësojmë të jetë efektive referendumi. Në rast se nuk e bën ky kuvend që do ishte një surprizë, jam i sigurt që kuvendi tjetër do ta bëj patjetër këtë gjë, sepse vetëm të bashkuar në referendume mund të mbrojmë jo vetëm të drejtat e çdo qytetari i Republikës së Shqipërisë, por edhe të zhbëjmë çdo cenim të suverenitetit kombëtar dhe të interesit publik. Dhe unë nuk mendoj më mirë vonë se sa hiç, po mendoj o tani o kur. Dhe unë jam i bindur që kjo gjë do ndodhi. Në mos çështje pak muajsh, çështje shumë muajsh, por kemi për detyrë pak të mbrënda vitit që vjen, ne ta instalojmë përfundimisht ligjin për referendumet. Tani, nuk do doja të bëja replik, po të gjova zotin Kikia për referendumet të kaluar, unë do të ndalesha në dy referendume, të pak të si pas përvojësime. Referendumi 94-ës, u mendoj që ishte një referendum shumë i qartë, ishte kundër një kushtetute që instalon të autokracinë në vënd. Në atë formën e vetë. Kjo ishte e qapra, populli kuptoj e perceptoj këtë gjë, dhe mënyra se si ajo u bë me arogancë, mënyrë të njanshme, ishte një përpjekje për të imponuar një republikë presidenciale autokratike dhe që u rëzua me diferencë shumë bindëse. Tani kalojmë tek 98-a, sepse takon 97-ës, ajo ishte një gjë pa kuptim që të bëhen në ditë zgjedhje, të bëhen dhe zgjedhje parlamentare, të bëhen dhe referendum për formën për këtë dhomë. Ishte një zgjedhje politike, pse njerëzit duhet të jenë qartë kur shkojnë votojnë, se për çfarë votojnë. Nuk po hyj tek ajo çështje, por tek 98-a, këtu do të ndryhoj fort. Nuk mendoj që ishte një referendum i dhunshëm, se s'ishte i dhunshëm. E para duhet të kemi parasysh që kushtetuta e 98-ës, që ato parimet i ka edhe sot, por ndërkohë këta i kanë zhvillosur mekanizmet që garantojnë parimet e kushtetutës, ka qenë një kushtetutë jashtëzakonisht e shkëlqyer, demokratike. Natyrisht që ishte fatkeqësi që ne u detyruam ta bëjmë se vendi ishte pa kushtetutë pas dështimit të referendumit 94-ës, në kushtet e impolarizimit të jashtëzakonshëm që vinte për shkak të 97-s. Por pavarësisht nga kjo, përmbajtja e kushtetutës ishte aq e mirë sa vetë Partia Demokratike më pas u detyrua ta pranojë sepse i mbrojshin të drejtat e saj në radhë parë duke qenë edhe si opozite dhe ka mbrojtur për një kohë të gjatë. Pra ishte referuar saj. Ajo ishte kushtetutë shumë demokratike, se u bën një proces gjithë përfshirës. Edhe pse majoranca saj kohë, Partia Socialiste dhe aratë e saj, kishin gati 110 mandate, dhe opozita kishte rreth 30 e ca, përsëri u bën në mënyrë shumë gjithë përfshirëse. Në kryet Komitet për Kushtetutën u vu Indjeri Sabri Godo, që ishte i përfaqësues i të djathës, edhe njëri i mençur edhe i përgjeshëm, dhe gjithashtu dhe bashkëkryetar nuk u vuj socialist, po u vuj zoti Imami që përsëri kishte një përkatësi të së djathës apo që vinte nga Lëvizja Demokratike e Dhjetorit e kështu me radhë. U përfshin ekspertët më të mirë të vendit dhe ekspertët më të mirë të Venecias. Partisë Demokratike ju kërkua me ngulm që të merrte pjesë,
Gjeti ishte mënyrë saj, sepse të thash ishim një vit mas 97-ës, dhe prandaj u gjykua dhe u vlerësua që për të qenë një kushtetut sa më solide, përveç se ishte dhe vetë vullneti mazhorancës për referendumin, të kaloj në referendum. Dhe vërtet referendumi mund të ketë dalë në 95, nuk e mbaj mend, sepse prapë se Partia Demokratike dhe Partia Aleate, sa një pjesë, e një pjesë i Partia Republikane të tjerë e përkram, bën thirrje për të mos marrë pjesë, dhe kuptohet që ata që merrnin pjesë kryesisht ishin për pro, por është kushtetut për cilën u shpreh më shumë se gjysma e popullit shqiptar. Dhe në përmbajtjen e saj, apo jo, ne çfarë vuajm sot? Ne vuajm sot ndërhyrjet në 2008-s. Aty filloi zhvillosja e sistemit të kontrollit dhe balancës. Që nga parlamenti, pra që praktikisht deputetët sot ne i kemi të emëruar dhe s'ka asnjë ndikim popullit tek deputetët. Prandaj ata do të bëjnë çdo gjë pjesa më e madhe si që kërkon interesi i kryetarëve, tek raportet midis presidentit edhe qeverisë, te raportet midis qeverisë edhe parlamentit, të cilat përsëri u dobësuan interes të kryeministrit duke dobësuar parlamentin dhe kontrollin e parlamentit e kështu me radhë. Dhe nuk dëshiroj të zgjatem më tej, po që se kam ndonjë pyetje ose ndonjë mendim tjetër, unë jam i duruar dhe shumë i hapur për të dhënë një përgjigje, por unë nuk mendoj më mas